Për ambasadorin e SBA-ve, jurikim ndjekja penale në luftën kundër krimit nuk varet nga puna e vetëm një institucioni, por te puna e përbashkët dhe bashkëpunimi institucioneve. Jurikim tha se ngritja institucioneve të drejtësisë ka qenë një hap themelor i reformës në drejtësi, sistemi është funksional por nuk është ende në majtë të performancës për shkak të mungesës së personelit. Ambasadori kujtoi edhe urdhrin ekzekutiv të presidentit Biden lidhur me Ballkanin Perëndimor, duke shtuar se prokuroria duhet të nxitet që të luftojë korrupsionin. Kemi bërë këto deklarata në një tresë të përbashkët për sistemin e drejtësisë, ku të pranishëm ishin edhe ministre e drejtësisë Tilda Gjonaj, kryeprokurori Olcian Çela dhe kreu i KLP-s Gent Ibrahimi.